Zëvendës kryeministri Niko Peleshi ka dalë në mbështetje të kryebashkiakut të Tiranës Erjon Veliaj për pezullimin e lehtëve të ndërtimit të dhëna nga Lulzim Basha në kohën kur ishte në krye të bashkisë. Duke folur nga Korça, Peleshi tha se lehet e ndërtimit në veçanti të dhëna kohët e fundit kanë qenë abuzive dhe klienteliste. Gjatë fushatës, kryebashkiaku aktual Erjon Veliaj premtoi se do bënte auditimin e të gjitha lejeve të ndërtimit të dhëna nga para ardhësiti. Zëvendës kryeministri Niko Peleshi ka dalë në mbështetje të kryebashkiakut të Tiranës Erjon Veliaj për pezullimin e lejeve të ndërtimit të dhëna nga Lulzim Basha në kohën kur ishte në krye të bashkisë. Duke folur nga Korça, Peleshi tha se lejet e ndërtimit në veçanti kohët e fundit abuzive dhe klienteliste. Gjatë fushatës, kryebashkiaku aktual Erjon Veliaj premtoi se do të bënte auditin e të gjitha lejeve të ndërtimit të dhëna nga paraardhësiti. Prokuroria e Tiranës bëri të ditur ditën e martë se ka nisur hetimin për lejet e ndërtimit të dhëna nga ish-kryetari i bashkisë së Tiranës Lulzim Basha, duke verifikuar të gjithë dokumentacionin për lejet e dhëna gjatë periudhës qershor 2013 korrik 2014. Hetimi ka nisur pas kallëzimit të Agjencisë Kombëtare të Planifikimit dhe të Territorit.